kryqëzua për shakan me Trixën, Salsano Rapi ironizon Angelinën, Big Kanibali do të thotë. Salsano Rapi ka ironizuar debatin që është bërë pas batutave që bëri bashk me Ermal Mamaqin kur dakkuan brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Ata ngacmuan Donaldin me shaka duke përmendur Borën dhe Trixën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por kjo nuk është pritur mirë nga kjo e fundit. Këngëtarja refuzoi ftesën për të darkuar me banorët pasi është ndjerë keq nga kjo shaka e tepruar. Ermali reagoi përmes një videoje duke sqaruar se nuk kishte asnjë qëllim të keq. Kushurira e Beatrixës reagoi duke thënë se mes të tjerash, ajo është prekur nga komenti Salsanos. Pas kësaj, ka ardhur edhe reagimi i aktorit të humorit, i cili përmes një mesazhi drejtuar Ermalit ka ironizuar gjithë zhurmën që është shkaktuar në rjet pas asaj që ndodhi brenda. Kjo video është për ty Ermal Mamaqi, duke qenë se je edhe regjisor dhe po bën filma këto kohët e fundit, kam një ofertë për ty. Po sikur të bëjmë bashkë një film, të jetë horror. Ti të jesh kanibal dhe unë të jemi mbyllur në shtëpi. Dhe ti nga inati vjen, hyn në shtëpi dhe më masakron mua, më çan barkun, më lçin dhe në fund më merr dhe zemrën dhe ha, ka thënë Salsano me ironi për kushurirën e Beatrix Ramosaj.